nga Europa në Australi. Pavarësisht faktit akuzat u mohuan kategorikisht në Kosovë. Pyetja më misterioze e të gjithave ishte çfarë e ndaloi një prokurore të pushtetshme që punonte me një mandat shumë të fortë i cili ishte dhënë nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për të hetuar mëtej. Hetimet e saj për çështjen përfshi edhe në Shqipëri në vitin 2004 kishin dalë me rezultate jo bindëse për të thënë më të paktën. Po si vazhduan të mbeteshin këto akuza? Edhe njëherë, nuk do të angazhohem në spekulime në përgjigjet, për pyetjet e ngritura në librin me kujtime të Del Pontes, pa gjeni, ishin kaq interesante sa tërhoqën vëmendjen e njerëzve të Vladimirovich Putinit këtu në këtë këshill. E një njeri i tillë, të quhej Konstantin Kosachev, kreu i delegacionit rus në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës, në vitin 2008, paraqiti një mocion për të gjithë paraardhësit tuaj. Dhe dëgjoni titullin: trajtim çnjerëzor i njerëzve dhe trafikim i paligjshëm i organeve njerëzore në Kosovë. Kështu e quajnë pushtuesit. Kosovë. Kosachevi vetë, një parlamentar që përfaqësonte partinë Rusia e Bashkuar, partia e Putinit, për ata që nuk e njohin, u përball më vonë me sanksione nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga BE-ja. Natyrisht, jo për ndonjë vepër të mirë. Por, ndërkohë që ky njeri ra, puna e ti mbeti dhe vazhdoj për mes Këshillit Evropës, dhe jo vetëm vazhdoj, por u ngrit në një nivel mëtej. Mocioni i ti u mor nga ky organizëm i nderuar, i cili bekoi një ekip për të përgatitur një raport që pretendoi se kreu kërkime të pavarura në rajon me disë 2008-2010 në emër të këti organizmi vetë të Asamblesë Parlamentare të Këshillit Europës. Diplomatët serbë më vonë umburën se si ky raport mbështetej gjerësisht të dosjet që ishin paraqitur nga prokurorët serbë për krime lufte, por nuk duhet të spekuloj më tej lidhur me këtë. Ajo çfarë ka rëndësi këtu është se raporti përmendte me emër drejtues të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe i akuzonte për kryerjen e krimeve të tmerrshme, përfshi trafikimin e organeve gjatë dhe pas luftës në 1998-1999. Ndërkohë që raporti nuk prodhoi as atëherë e as në kohët më pas. Me qëra fjala, që ta dini, delegacioni shqiptar atë këtu i pranishëm nuk e pengoj këtë, edhe me gjithë se nuk pati asnjë provë autorët nga ato që autorët pretenduan se kishin përftuar gjatë hetimit, u miratuan në tërsinë e vetë dhe fjalë për fjalë me një rezolutë të kësaj asambleje në janar të 2011-s. Jam këtu sot në 2022-shin. Dhe ka një arsye për këtë. Jo sepse unë dhe ne në